Shkojmë pra, koha prej 60 sekundave ja fillon me një herë. Tiara, e gati? Gati. Shkojmë, kush është kë? Është një hero i cili nifën në Shqipëri. Qëre Elmen? Ja, Spedina. Spedina? Jo, për të regaj që ka bu me flamur. E ka ngrit flamurin në vlorë. E ka ngrit flamurin në vlorë. Ismail, po dhe që mojle e sakt. Hajde, shkojmë tjetërën? Nuk e një. Hajde tjetërën? Është youtuber shumë i mirë. Kush e ky? Është një personazh vizat i humor, po, i cili flitet shumë edhe shpëton njerëz. Batman, çashtu, çashtu. Hajde pi ndihmoj, pa pi ndihmoj. Shkojmë tjetër, shkojmë tjetër. Shpjegoj çashtu. Kush e ky? Shkrimtar. Është një shkrimtar i njohur që ka botuar shumë libra dhe kosh. Në proshëri. Okej, hajde, stai ki po atje. E ky është këngëtar shumë i njohur. Nuk e njoh. Spedina tjetër. Spenjohim. Këngëtare, kjo? Këngëtare shqiptare e njohur këtu jashtë. Është një këngëtare shumë e njohur. Heke, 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 u kry, edhe koha. Kri keni qëllu. Kë, Dana u trompi.